Grecia nuk heq dorë nga vojo e pirit. Ashtu sikur se neve nuk heqim dorë nga çamëria. Pyetja e thjeshtë, si zgjidhet kjo punë? Dhe është e vërtetë që Grecia ka njerëz të paguar në median shqiptare? Po, është e vërtet pasi unë shoh të gjithë gazetarët që lexojnë greqisht, këndojnë greqisht, është diçka pozitive, por kush qen nga ky? Po, është Ambrozo Meta. Ambrozia? Ambrozia. Së pëse? Me siguri. Ke fakte? Si, jo. Ku i kemi të rego? Po, sa po t'i them që t'i ndërgojnë? Se kjo është e keqa. Neve a, shpifim, i vëm gishtin njerëzve, po fakte. Dhe pas të shkim të salinjoni. Po prandaj vëzëm. A, sa. Unë po të flasë shumë pasë, si që kam unë atë pjesën e gjërave që flasë drejt për drejt. Sepse unë nuk jam shqitur, as jam blerë. Nuk për atë njeni. Grekët duhet të ndërtojnë marrëdhënie reciprociteti me shqiptarët, në qoftë se duan ta shpëtojnë Greqinë. Ne s'kërkojmë gjë, ne kërkojmë tokat tona, të vëmë tokat e të parëve. Alina, çfarë thon për këtë çështje? Shiko, unë nuk flas kot, se unë komunikoj me ata. Po, patjetër. Dhe ata e kanë marrë vendimin për kombin shqiptar, na duan fort. Jo, në asnjë mënyrë nuk zgjidhet kjo problem. Vojë pirë. Nuk zgjidhet vojë pirë. Po çamëria? Edhe qëmërije nuk zhjidhet. Nuk zhjidhet? Ja. Po si të shkë kjo? Që i nuk tjep të pjetë e... Po si të shkë kjo punë me gjëgji? E, kjo për ashtu të shkë lumë. Lumë, ha? Lumë, s'ka. Do të ke qeveri që të marrë pushtetin. Intelektual do bota. Nuk do budalej bota. Ne kemi goxha intelektual, edhe në politikë. Po, politikë i kemi, a i dutë. A është e vërtet që Greqia ka njerëz të paguar në median shqiptare? Shumë njerëz të paguar në median shqiptare. Por çfarë shërben këta të paguarit? Po ta bëjnë propagandë pro-greke, po në mënyrë të hapur dhe të maskuar. Arjan Çani për shembull dihet, jo vetëm Arjan Çani, po ne sipas të dhënave që kam unë, nga gazetarë dhe nga njerëz të shërbimeve sekrete, të gjithë gazetarët që i ka mbajtur dhe i ka privilegjuar, shumica e gazetarëve që i ka mbajtur privilegjuar Arjan Çani te zona e lirë, kanë marrë pashaporta greke. Pyesni se i din me emër. Jo vetëm ai, po këtu janë përmendur gazetarë, politikanë dhe njerëz të tjerë me mijëra e me qindra e me mijëra euro që janë dhënë në këtë tyre njerëzve për të bërë VR-in e përshtatshëm për politikën greke. E kanë zirë vetë greket atë listën e gazetarëve dhe të moderatorëve. Paguën shumë atë mëdha për t'ja bërë të keqen këti vendi. Qoftë grekët, qoftë serbët, qoftë rusët, qoftë të tjerë, ka plot pagesa. Ka njerëz të paguar? Po. Ashtu, ha? Po. Kush janë këta? Qoftë e Bledi Fevziu, i cili është avokat për skandalet, me i mullu, ka gjendë dhe spionë këtu, edhe të Iranit, edhe të Serbis. Unë bjen keqë, ka ca deputet, qoftë dhe socialist, qoftë dhe pëndës, edhe lejësejist, edhe... Jo, a bëjnë pove si cjapi rrisë, pse? Ne jemi me durë në kohë kur të vinë. Në da u dhe me ahenë nga pushtojnë. A ka Greqia njerëz të paguar në median shqiptare? Edhe si zgjidhet kjo puna, se ata nuk eqin dorë nga vojo e piri, edhe nëse eqin dorë nga qamëria? Si e shikon një vërë? Në përgjithësi, unë falësia nuk di, për e di që gjithë dhe bota ka përdar media të paguar. Ashtu, ha? Flasim për mesatare, për stres mesatare, gazetareske, por nivellet e New York Times e kompani, nuk e që që ble kushtën shumë ato. Po mi zgjidhje ka? Për referohem një thënje të Bertranit, një filozofi që thotë, ti lejmë punët të shofit,